Sqepari, një fjalë që është e veçantë për gjuhën shqipe dhe në gjuhët slave gjendet në formën e Tesla, por këtë do e trajtoj në fund të videos. Tani le të shkojmë të paktën 3000 vite para erës tonë tek Sumerët e lashtë në Ur, ku arkeologët gjatë një kërkimi në varrezat mbretërore zbuluan këtë kokë sqepari prej ari. Sqepari është një mjet shumë i vjetër pune, por kjo kokë sqepari e art në fakt ishte si simbol nderimi. Dhe kjo kuptohet nga materiali me të cilin është bërë, që e bënd atë jo funksional, pra kishte rol simbolik nderues. Me shumë mundësi, kjo kokë sqepari e artë u gjenë në këto varre pas ishte varrosur me ushtarë tepër të nderuar, sepse sqepari ka qenë përdorë dhe si mjet lufte. Tani, le të analizojmë këtë fjalë në shqip. Sqepari, dahet në sqep, ari, pra maj, ari, e ngjashme dhe me sqepin e zogjve, por kjo fjalë dahet dhe në sqepari, që thënë ndryshe, del nuk ishte drejtues. Pra me këtë fjalë në shqip, po përshkruaj një mjet simbolik dhe se kujt i përkiste. Këtë e mbështet më tepër dhe kur e shohim sqeparin me pjesën e pasme, që është çekani, dhe na del një fjali më e plot, çekan sqepar, çekan sqepar. Megjithatë, do vazhdoj më tej. Si që përmenda, ky sqepar nuk ishte funksional dhe nuk mund të përdorej, sepse nuk ishte tetën pre. Kështu le të marrim fjalin te nuk ka, apo ndryshe, te s'ka. Te s'ka si fjalë në fakt e gjenë në dialektin mirëditor të veriu të Shqipërisë, i cili përshkruan pikërisht të njëjtin mjet. Duket sikur shqiptarët e panë këtë sqepar me majë të artë dhe thanë te s'ka. Pra shqiptarët ishin aty kur ky mjet simbolik ekzistonte. Tani, le të kthehemi te diçka interesante. Siç e përmenda në fillim të videos, sqepari në gjuhën slave është Tesla, por Tesla nuk ka kuptim nëse ndahet në gjuhët slave, dërsa në shqip i gjejmë lidhjen dhe historinë objektit. Pra Tesla vjen nga Teska si mbiemër. Kështu për shembull, Nikola Tesla në origjinal në shqip do ishte Nikol Teska. Dhe këtu mbiemri ka kuptim në shqip më shumë se në asnjë gjuhë tjetër, pasi lidhet jo vetëm me një mjet me histori pune, por edhe simbolik nderimi në rituale funerale. Sqepari, si mjet gjendet dhe në Egjiptin e lashtë, në një ritual funeral të faraonve, por këtë do e trajtoj në video në vijim.